Korrupsionin me parat e OSHE-s, parat e gjakut të shqiptarve, e bën edhe më skandalos shumë e madhe vënë në dispozicion për rekonstruksionin e godinës. Si që tregojnë të dhënat, OSHE ka vënë në shërbim të miku të Edi Ramës, dërtuesin e sarajeve të ti në Surrel, gati dy fishin e shumës që nevojitet për punë. Këtë e vërteton më së miri ofertuesi i dytë, iskualifikuar, i cili merë përsi për të krye rekonstruksionin me shumën 3 miliard e 800 milion lek, ku përfshihet sigurisht dhe fitimi i ti. Ndërkohë që krye hajduti i OSHE-s ka ndarë që në fillim 5 miliard lek për këtë aferë. 5 miliard lek të marra me kërbaç, me burg e që kanë kushtuar jetën shumë bashkëqytetarëve tanë. Pikërisht kjo shumë e madhe i jepet fituesit të paracaktuar, miku të Edi Ramës, i cili ka bërë ofertën me 740 milion lek më të lartë se subjekti i skualifikuar. Ky është një korrupsion i neveritshëm, i ngjizur që në krye si zhvatje e parave të qytetarëve për t'ia dhënë dërtuesit personal të Edi Ramës. Qytetarët që po dhunohen çdo ditë për një kupon, që përfundojnë në burgin e errësirë nga OSHE e bandat e tjera të qeverisë, po shohin se çfarë ndodh me paratë e tyre, me taksat e tyre. Ato janë plaçk që ndahen sipas interesave të Edi Ramës, i cili vendos për çdo tender duke përcaktuar që në fillim fituesin. Partia Demokratike angazhohet se bashkë me qytetarët do të vendosë përpara ligjit dhe para përgjegjësisë abuzuesit dhe zhvatësit e parave publike.